Të ndëruar të rishikues, ju përshëndesim, mirë se vini në minutat e emisionit Shëndeti Juaj në Radio Televizionin Adrianet. Vim me këtë emision të ri, sigurisht, për të sjellë tek ju një informacion shumë të rëndësishëm. Bëhet fjalë për një projekt i cili ka tashmë një vit që realizohet në të gjithë Shqipërinë, si një nismë e Ministrisë së Shëndetësisë dhe Qeverisë Shqiptare, pikërisht projekti check-up apo kontrolli bazë shëndetësor që vijon të bëhet tek të gjithë qytetarët e moshës nga 40 në 65 vjeç që po ndodh në të gjithë Shqipërinë. Për të folur në lidhje me realizimin dhe zbatimin e këtij projekti, si edhe ecurinë e tij tek qytetarët, ne kemi të ftuar në studio një panel prej 5 të ftuarish. Konkretisht kemi të ftuar zotin Altin Fani, i cili është drejtori i përgjithshëm i kompanisë 3P Life Logistics. Përshëndetje, mirë se keni ardhur shëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Nëse është e jona. Kemi të ftuar gjithashtu drejtoreshën e qendrës shëndetësore numër 2 në Durrës, zonjën Tristana Dhuli. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Përshëndetje, faleminderit. Kemi në Isilleshin e cila është koordinatore e laboratorit. Përshëndetje, mirë se keni. Përshëndetje, mirë se ju gjeta. Është gjithashtu edhe Laura Kolaneci, ajo është supervizore për departamentin e sigurisë dhe cilësisë në laborator. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Përshëndetje, kënaqësi. Si dhe zotin Servet Hyra, drejtori qendrës shëndetësore numër 7 në Shkozet. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Përshëndetje. Faleminderit për ftesën. Atyre, për të gjithë rishikuesit të cilët tashmë kanë dëgjuar, në fakt kontrollin bazë shëndetësor dhe mund të jenë pjesë e këtij projekti, pse jo? Për të ndalur konkretisht, zoti Altin, tek ajo që quhet dhe kompania 3P Life Logistics, si është krijuar kjo kompani e cila tashmë po merret me zbatimin e këtij projekti? Kompania 3P Life Logistics u krijua nga bashkimi operatorëve marketing, distribution dhe trimet. Këto dy kompani janë kompani të njohura në fushën e biznesit në Shqipëri. Kompania marketing and distribution një ka kompanitë më të mëdha të distribucionit në Shqipëri, e cila ka në flotën e saj mbi 300 automjete, të cilat lëvizin në bazë ditore në të gjithë Republikën e Shqipërisë, që shërbejnë mbi 8200 klientë në të gjithë Shqipërinë. Dhe kompania Trimed është një ka kompanitë e njohura farmaceutike në Shqipëri, me përfaqësuese e disa kompanive multinacionale në Shqipëri, të cilat bëjnë të mundur ardhjen e shumë medikamenteve dhe pajisjeve mjekësore. Kompania 3P Life Logistics u krijua një vit më parë, atëherë kur filloi dhe implementimi i këtij projekti të qeverisë shqiptare për projektin për kontrollin mjekësor bazë të grup moshës 40 deri 65. Fillimi i projektit ishte identifikimi të gjithë qendrave shëndetësore në të gjithë Republikën e Shqipërisë, të cilat ishin 415. Nga stafi i kompanisë u bë identifikimi i të gjithë qendrave shëndetësore për sa i përket infrastrukturës, sigurisë, ambienteve të përshtatshme, ku do kryej kontrolli shëndetësor bazë. Më gjatë nga kompania u bë blerja e të gjithë pajisjeve sipas listës së përcaktuar nga Ministria e Shëndetësisë, në të cilën përfshiheshin pajisje mjekësore siç janë EKG-ja, shtrati, laptop, printera, EKG, centrifug dhe shumë pajisje të tjera të cilat shërbejnë në kryerjen e këtij kontrolli shëndetësor bazë. Më vonë u bë pajisja e gjithë qendrave shëndetësore, të gjitha pajisjet mjekësore janë të një cilësie shumë të lartë dhe të certifikuara në Komunitetin Evropian. Mbas pajisjes së qendrave shëndetësore me këto pajisje, nga kompania organizua trajnimi i stafit të qendrave shëndetësore. Ne kemi shkuar në çdo qendër shëndetësore në të gjithë Shqipërinë dhe me stafin mjekësor, me infermierët, është bërë trajnimi se si kryhet ky kontroll dhe çfarë përfshin. Ky kontroll ishte një risi për sistemin shëndetësor në Shqipëri, sepse ishte era e parë që nga Ministria e Shëndetësisë u kërkua futja e sistemit të marrjes së gjakut me vakum. Kjo ishte era e parë që në një institucion shëndetësor shtetëror kryej ky proces. Për këtë arsye u organizua një trajnim i posaçëm për të gjithë infermierët. Mbas trajnimit filloi një fazë testimi e cila u testua në disa qytete të vendit, në Tiranë kryesisht, Durrës dhe Elbasan, dhe pastaj projekti u shtri në të gjithë Shqipërinë.
Në prill, projekti u bë gati një vit që ka, u bë një vit që ka filluar, që nga prilli I vitit 2015. Që mund të themi për qëndra shëndetësore që realizojnë pikërisht kontrolin bazë shëndetësor dhe a keni investuar ju në këtë qëndra? Po, mas kontrolit që bëm në të gjitha identifikim të qëndra shëndetësore, vumre që shumica e qëndra shëndetësore kishin mungesat të theksuar në infrastrukturë, si për shembull në rrjetin elektrik, gjë që pengonte instalimin e pajisjeve dhe vazhdimin e punës në bazë ditore, ndërhyrje të ndryshme si merimetime, lyerje, siguria, pajisja e tyre me dritare, me dyer të posaçme, me pjesën infrastrukturore, pra infrastrukturore të gjithë materiale. Gjithashtu, një investim I veçantë është bërë për sa I përket sistemeve elektrike, të gjitha qendrat shëndetësore në Shqipëri që kanë probleme me luatin e tensionit janë të pajisura me sistemi inverter dhe bateri, të cilat mundsojnë edhe në momentin që ndërprit kanë ndërprerje të energjisë elektrike, procesi I kontrollit shëndetësor bazë mos ndërpritet, të paktën për ato pacientë të cilët për ata qytetarë të cilët janë aty momentalisht në qendrën shëndetësore. Po në lidhje me mjetet lëvizëse që mund të vinë ndihmë qytetarëve që mund të kenë nevojë apo logjistikën, çfarë mund të themi? Po, nga kompania Zotron 65 mjete, automjete në parkun e saj, 40 prej të cilave janë të dedikuara vetëm për mbledhjen e kampioneve në të gjithë qendrat shëndetësore. Momentalisht ne bëjmë mbledhjen e kampioneve në 380 qendra shëndetësore në bazë ditore dhe 35 prej tyre e marrin të I ofrojmë të shërbim me anë të njësive mobile, të cilat janë të dedikuara vetëm për qendrat që kanë vështirësi infrastrukturore dhe bllokohen nga dëbora gjatë muajve të dimrit. Këto automjete janë të specifikuara, të dedikuara vetëm për mbledhjen e kampioneve. Çdo automjet është I pajisur me të gjitha pajisjet e nevojshme për transportin e kampioneve të gjakut. Transporti I kampioneve të gjakut kryhet me disa pajisje të specializuara gjermane të kompanisë Delta T, një kompani e njohur në Gjermani dhe në Europë, e dedikuar vetëm për transportin e materialeve sensitive njerëzore, këtu përfshihet edhe organet. Të gjitha kutit, në të cilat, bokset në të cilat këto kampione transportohen, janë të pajisura me një termometër të veçantë I cili garanton dhe është I lidhur me qendrën e kompanisë dhe në çdo kohë ne monitorojmë temperaturat e kampioneve, të cilat transportohen brenda të gjitha procedurave dhe standardeve të vendosura nga OBSH-ja, Organizata Botërore e Shëndetësisë. Ndërkohë, doktor Esha, në lidhje me informacionin që u shkon qytetarëve për kontrollin bazë mjekësor falas dhe çfarë ndodh në momentin që ata paraqiten në qendrën shëndetësore? Atëherë, në momentin që pacienti paraqitet në qendrën shëndetësore, personeli që është në qendër, që është infermierja, e cila është e trajnuar për të ofruar këtë shërbim, ajo merr dhe fillimisht pacienti pyetet nëse është dakord apo jo që të kryej shërbim shëndetësor, këtë kontrollin mjekësor bazë dhe me pëlqimin e pacientit ne bëjmë një planifikim për natyrisht për atë pacient që është në moshën 45 vjeç, i cili është planifikuar ose është seleksionuar nga regjistri elektronik që është ai pacient që e përfiton këtë, është I kësaj grup moshe. Infermiera më falë e njofton ose informon për se çfarë përfshin kontrolli mjekësor bazë dhe njëkohësisht jep pacientit ftesën. Në ftesë është përshkruar gjithçka në detaje se çfarë përfshin ky kontroll dhe se çfarë përgatitje duhet bëj pacienti paraprakisht në ditën që duhet paraqitet për kontrollin mjekësor bazë. Ai pajiset njëkohësisht me kontenitorët për urinën dhe për feqen, siç e dinë edhe pacientët vetë që e kanë kryer këtë ekzaminim dhe sqarohet për çdo gjë se si duhet të jetë ai në orën, datën dhe orën në cilën ai duhet paraqitet në qendrën shëndetësore. Ai normalisht ka tre data dhe ai përzihet njërin prej tyre kur ai e shikon të arsyeshme se mund të jetë I gatshëm që të paraqitet. Kjo është pak a shumë ajo çfarë mund të marrin qytetarët në momentin e parë që vinë dhe informohen. Po në momentin që kampionët mbrinë në laborator çfarë ndodh nëse? Duke bashkuar
pjesën e punës në qendrën shëndetësore dhe logjistikën. Në momentin që kampionët mbërrin në laborator, ato regjistrohen në një sistem i cili kohësisht bën edhe kontrollin automatik midis asaj që është gjeneruar në qendrën shëndetësore dhe asaj që fizikisht mbërrin në laborator. Kjo për të siguruar që çdo gjë është në rregull dhe asnjë mostër nuk është lënë pas. Njëkohësisht, gjatë kësaj kohe mostrat kalojnë për një kontroll për të siguruar që nuk ka asnjë problem që ka ndodhur gjatë punës operacionale, pra barkodet të ngjitura keq, barkodet që mungojnë, probleme të këtij lloji, por edhe probleme teknike gjatë marrjes së gjakut, për shembull siç do të ishte koagulimi apo hemoliza. Ato mostrat të cilat vërehen që kanë probleme, skualifikohen menjëherë nga procesi i punës, regjistrohet problemi në sistem. Dhe qendra shëndetësore njoftohet të nesërme në kësaj dite për problemet që kanë ndodhur në mënyrë të tillë që t'i ofrohet mundësia të ftohet edhe një herë pacienti për kryerjen e kontrollit dhe për marrjen e mostrave. Nëse vjet re që problemet të tilla shfaqen her pas here, stafi ritrajnohet edhe një herë. Mostrat të cilat e kaluan këtë provë, si themi, dhe që janë në rregull, kalojnë për të punuar në laborator, ku më pas përgjigjet ngarkohen sistem dhe printohen nga sistemi. E me njëherë kalojnë tek back office për përgatitjen e dosjeve të cilat brenda 2 javë i shpërndahen në qendrën shëndetësore. Ndërkohë, Laura, çfarë mund na thuash ti në lidhje me cilësinë e sigurimin e cilësisë, më fal, edhe të pajisjeve njëkohësisht? Sigurimi i cilësisë është një hallk shumë e rëndësishme në çdo laborator që ka për qëllim sigurimin e rezultateve të sakta të çdo analize në çdo kohë. Po. Sigurimi i cilësisë ndalet në katër elementë shumë të rëndësishëm që janë dokumentimi i çdo procesit pune që ndodh në laborator, procedurat standarde të veprimit, kontrolli i cilësisë brendshme si dhe skema jashtme e vlerësimit të cilësisë. Në çdo proces pune në laborator kryhet në bazë të një procedure të caktuar. Procedurat janë hartuar dhe miratuar nga përgjegjësit e çdo sektori. Duke qenë se ne kemi një rrjet laboratorësh, është shumë e rëndësishme që të gjithë punonjësit të punojnë bazuar me një procedurë standarde, pra mos ketë ndryshime në mënyrën e punës. Të gjithë këto procedura janë të dokumentuara dhe gjithë procesi punës dokumentohet në formular të cilësisë, të cilët siglohen nga çdo përgjegjës. Kjo jo vetëm për të patur një kontroll sa më të besueshëm të gjithë procesit punës, por edhe për të rritur përgjegjshmërinë e çdo personi që punon në laborator. Dita tek net në laboratorin ton fillon me procesin e kontrollit të sigurisë të çdo parametri i cili do të matet në çdo aparat. Çi do të thotë, nuk dua të hyr shumë në teknike, por ideja është që kemi mostra të cilat kanë rezultate të njohura për ne, rezultate normale dhe rezultate patologjike, të cilat maten në laborator dhe nëse rezultatet e nxjerra nga pajisja përputhen dhe bien brenda kufive të lejuar të këtyre parametrave, atëherë mund të themi që pajisjet janë në gjendje pune dhe puna mund të fillojë në këtë proces, në këtë moment. Në rast se vërejmë do një lëvizje në një rezultat që del jashtë kufive të pranueshëm, atëherë kryhet kalibrimi i pajisjes deri në momentin që këto kontrolle të cilësisë të jenë ashtu siç duan. Laboratori bën pjesë edhe në skema të vlerësimit të jashtëm të cilësisë, që do të thotë ne marrim pjesë, jemi bashkëpunojmë me një kompani shumë të njohur në fushën e diagnostikimit, që është Randox, i cili sjell në laborator mostra me vlera të panjohura për ne. Le të themi është një lloj testimi, provim që i bëhet laboratorit. Pasi mostrat analizohen në pajisjet për kacer, rezultatet regjistrohen në mënyrë elektronike në një llogari që ne kemi në websajtin e Randoxit dhe pas një periudhe kohe na vijnë rezultatet për të parë se në çdo gjendje i kemi pajisjet dhe jo vetëm kaq, por krahasohemi dhe me të gjithë laboratorët ndërkombëtar të cilët marrin pjesë në këtë. Faleminderit. Laura, ndërkohë doktor, për të gjithë telespektuesit, cilat janë analizat apo parametrat të cilat përfshihen në këtë projekt të kontrollit bazë shëndetësor? Atëherë, në kontrollin bazë mjekësor ka një sër analizash, një mori analizash, mund të them që mund të bëjnë mjaft mirë identifikimin dhe smurshmërinë që mund të kenë këto persona që paraqiten për të bërë kontrollin bazë shëndetësor. Ndër të analizat mund të përmenin analizat biokimike të një gjaku komplet, që ne orientohemi me mjaft nozologji të ndryshme që mund të kenë smurshmëri popullata. Bëhet EKG-ja, bëhet këto analizat e urinës, analizat e tjera që janë komplet, dhe në përmjet këtyre, krasë kësajt ne kemi edhe 4 pytësorët që bëhen,
Nëpërmjet këtyre katër pyetësorëve, ne orientohemi mjaft mirë dhe për këshillat që jepim pacientëve për mënyrat e ndryshme të ushqyerjes, mënyrat e abuzimit për ato që të mos abuzojnë me lëndë dëmtuese si janë duhani, alkooli ose të tjerat, ushtrimet fizike dhe pacienti në këtë rast tek krahas këtyre analizave dhe të gjithë me bashkë me pyetësorët del i kompletuar nga një check-up i tillë ose një ekzaminim që bëhet në qendër. Pastaj me ikjen e këtyre analizave që shkojnë dhe tërhiqen nga kompania, me marrjen e përgjigjeve kur vin pas një periudhe pothuajse 2 javore, atëherë bëjmë shpjegimin e tyre me pacientët ose qytetarin, se mund mos jetë dhe pacient, për të gjitha problemet që na dalin. Dhe po t'i bëj një pasqyrë, për shembull, qendrës shëndetësore nr. 7, si 3 mujor. Ne kemi bërë gjatë periudhës janar-mars, deri në 30 mars, rreth 490 qytetarë të grup moshës 46-5. Dhe me pasqyrat që dalin mas këtyre analizave dhe përgjigjeve, dalin probleme smundshmërie. Që një grup moshe popullat 46-5 vjeç që quajnë veten dhe ndjejnë veten të shëndosh dhe pas nënshtrimit të këtij kontrolli bazë, kanë dalë probleme që mund të mos dilshin. Ne, dhe kjo na ka bërë mjaft mirë ne si mjek, për arsye sepse kontaktojmë një grup popullate që quajn veten të shëndosh. Por faktikisht nuk janë të shëndosh, jo të gjithë, kuptohet. Dhe po t'i referohemi me shifra, atëherë ne si në qendër ka pas raste, rreth 13 raste me diabet mellitus, që janë identifikuar vetëm nga kontrolli bazë. Me dislipidemi ka pas rreth 42 raste, që dislipidemia përkon me këtë rritje në nivelit të yndyrnave në gjak, edhe hepatite virale, smundjet që janë mjaft të rrezikshme, hepatite virale për teleshikusin mund tjetë mjaft që ta sqaroj, është sëmundjet e mëlçisë së zezë. Dhe janë referuar në specialistë dhe ndihen dhe trajtohen aktualisht sot nga specialistët dhe një pjesë e mirë dhe nga ne si mjek të qendrës shëndetësore. Mirë, do të flasim përsëri për procesin që kryhet gjithashtu në klinik dhe në qendra shëndetësore. Ndërkohë, Altin, për të referuar pak atë bashkëpunimi që ju keni me ndonjë kompani tjetër në lidhje me pajisjet dhe reagentët që përdoren tek laboratorët tuaj. Nga ana e kompanisë tonë, për zgjodhën dy kompanitë nga më të mëdhajat në botë ose më të mëdhajat në botë për sa i përket pjesës reagentëve laboratorik dhe pajisjeve laboratorike. Kompania amerikane Abbott dhe kompania zviceranë Roche. Këto kompani u kontaktuan nga ne dhe ju prezentuar projekti, ata i treguan një interes veçantë për të marrë pjesë, për të bërë pjesë e këtij projekti dhe që në fillim të gjitha laboratorët përgatitja, plani i punës është përgatitur me mikqyrjen e këtyre dy kompanive të mëdhaja dhe ne vazhdojmë dhe kemi një bashkëpunim shumë të frytshëm dhe ato janë një pjesë shumë e rëndësishme e këtij projekti dhe mendoj edhe një siguri shumë e madhe për të gjithë qytetarët që marrin pjesë te ky kontroll. Ndërkohë, sa janë laboratorët që ju keni hapur? Momentalisht kompania ka 9 laborator, të cilët janë në emrin e janë të licencuar në emrin e kompanisë Trepo Life Logistics dhe kemi 12 laborator të tjerë në për qytetet e ndryshme të vendit me nën kontraktim. Do doja të theksoja që këto laborator janë përzgjedhur me shumë kujdes nga kompania jonë, kanë të njëjtën cilësi, garantojnë të njëjtën cilësi, monitorohen në baza ditore nga stafi jonë, në çdo moment dhe çdo analizë që kryhet nga palët e treta, përsëri kontrollohet nga stafi jonë me të njëjtat procedura që dy kolegët e mia përmendën, Nesi dhe Lara. Doktoresha, doktori përmendi faktin e realizimit të disa testeve dhe analizave. Mendoni që janë këto kontrole, le të themi, analizash apo testash që bëhen për specifikisht për këtë moshë dhe pse? Pse vlerësohen të tilla? Është shumë e drejtë sepse shumë pacientë na pyesin se pse kjo grup moshë dhe pse jo më pak dhe pak dhe më shumë. Sepse është gjykuar që kjo është grup mosha që ka më shumë rrezik për një sër gjendje shëndetësore jo të favorshme.
siç janë për shembull edhe meqense këto janë faktorë që ndikojnë në këto gjendje shëndetësore, janë ka nga ato që janë faktor risku të modifikueshëm dhe prandaj ndërhyet që të nëse kemi mundësi që të modifikojmë ose të parandalojmë, të diagnostikojmë hershëm dhe të trajtojmë sa më shpejt një diagnozë. Kjo është edhe qëllimi që bëhet, për cilën është bërë kontrolli mjekësor bazë. Mm-hmm. Pra, si që janë faktorë risku të pandë modifikushëm, si që dim që janë mosha, gjinia, etnia, historia familjare, fenotipi ose tipi A i personalitetit, por gjithashtu kemi dhe faktorë risku të modifikushëm në të cilët ne po ndërhyjm nëpërmjet këtij kontrolli mjekësor bazë. Siç është diabeti, dislipidemia, hipertensioni, duhani, mbipesha dhe obeziteti dhe jeta sedentare. Mm-hmm. Pra duke parë këto ne pikërisht nëpërmjet gjithë këtyre ekzaminimeve dhe testeve që bëjmë në check-up, ne po mundohemi që të ndërhyjm dhe të bëjmë një edukim shëndetësor të popullatës në ato vende ku ka nevojë për një edukim shëndetësor dhe të trajtojmë kur kemi rast që evidentojmë diagnoza, të trajtojmë ato sa më shpejt dhe që pacienti të përfitojë sa më shumë nga ky ekzaminim. Po. Ndërkohë, nisi juve that pak më parë që analizat përfundojnë brenda 24 orëve dhe hidhen po ashtu në sistem. Ndërkohë që qytetarëve në qendra shëndetësore u vijnë pas 2 javësh. Pse kjo distancë kohore të themi? Atëherë, sikundër përmenda edhe më parë, në disa raste të caktuara mostrat e pacientëve shfaqen parregullsi të cilat për cilat nevojitet që të merret edhe një herë kampioni dhe të përsëritet testi. Duke qenë se kjo ndodh në kohë më vonë sesa momentin në të cilin paraqiten për herë të parë kampionët e parë të pacientit, ne kemi vendosur një periudhë 2 javore për të siguruar që këto mostra do të arrijnë dhe do të ritestohen edhe një herë. Njëkohësisht kemi vënë re një tendencë të cilën ne normalisht e mirë kuptojmë dhe për kemi vendosur të heqim barrierat për ato pacientë të cilët vendosin që mostrat e theçes për gjak okul dhe turinës të sjellin disi më vonë nga data kur paraqiten për herë të parë në qendër shëndetësore. Pra misioni janë në 2 javorshin që kemi vendosur si limit kohë është të çojmë dosin e plotësuar për çdo qytetar mbrapsht në qendrën shëndetësore. Po ndërkohë çfarë ndodh me një qytetar i cili mund të ketë parametra alarmant të analizave të tij? Çfarë ndodh? Fatkeqësisht dhe fatmirësisht që ne i kapim në kohë, çdo ditë hasim në raste analizash të qytetarëve të cilat përbëjnë janë alarmante. Mm-hmm. Ne kemi përcaktuar çfarë për ne nuk kupton një analizë, një parametër i cili del devion shumë nga norma, nga vlera referente normale. Dhe në rast kur vëmë re një analizë të tillë, ne sigurohemi që analizat të dalin nga laboratori jon për të shkuar në qendrën shëndetësore brenda 24 deri në 48 orëve. Njëkohësisht në momentin e parë që konstatohet një problem i tillë, mjekët tanë laboratorit menjëherë vijnë në komunikim me mjekët e qendrës shëndetësore për t'i vënë në dieni mbi problemin që pacienti mund të ketë dhe për të marrë masa menjëherë. Jam e bindur që të dy mjekët këtu kanë mjaft raste të pacientëve të cilat kanë pas vlera alert të analizave, të cilat më pas janë trajtuar dhe më shpresë kanë gjetur edhe zgjidhje shpejt. Po. E ndërkohë, Laura, që mund të themi në lidhje me laboratorin, a është ai i akredituar? Si që përmënda pak më parë, e gjithë puna në laborator bazohet në njësër procedurash të miratuara. Të gjitha këto procedura ne i kemi përmbledhur në aty që mund të quajmë dhe si Biblia e laboratorit, që është manuali i cilësisë. Uh-huh. Manuali i cilësisë është bazuar në normën mjekësore ISO 15189, që është nga ISO-t më të rëndësishme në fushën e mjekësisë laboratorike. Dhe pas një pune shumë intensive për më tepër se 6 muaj dhe me përfshirjen e një stafi shumë të madh mjekësor dhe jo vetëm të laboratorit, është bërë mundur aplikimi dhe akreditimi pranë institucionit Drejtoria e Përgjithshme e Akreditimit që është pjesë e Ministrisë së Ekonomisë. Procesi i akreditimit nuk është një proces që fillon dhe mbaron shpejt, është një proces i gjatë. Pjesën e parë neve kemi kaluar me sukses. Vendosëm të përzgjedhim një vlerësuese të jashtme për të garantuar panshmëri dhe transparencë. Së bashku me ekipin vendas, vlerësuese të jashtme bërë një vizitë dytitore në ambientet e laboratorit, ku shqyrtuan të gjitha proceset e punës, u bë një vlerësim teknik i çdo hallke të laboratorit dhe me shumë sukses laboratori u arrit të akreditohej. Gjithsesi, kjo nuk mbaron këtu, ne jemi në vëzhgim të herpashershëm të kontrolleve të ndryshme që mund të na bëhet. Dhe për këtë arsye, laboratori dhe të gjithë punonjësit që punojnë bazohen vetëm në procedurat e miratuara për të ndjekur punën e tyre të përditshme. Pa.
dhe dokumentimin e gjithë procesit. Do doja vetëm të shtoja diçka. Për sa i përket pjesës së akreditimit, ishte një eksperiencë e veçantë. Personi ose lideri i skuadrës që e cila na supervizoi të gjithë procesin ishte një mjeke me shumë me mbi 40 vjet eksperiencë, vinte nga Italia, e cila kishte akredituar laboratore në Francë, në Itali, në Zvicër, në Gjermani, në të gjithë Europën. Dhe për ne, mendoj edhe për vajzat që punuan në grup, ishte një eksperiencë shumë e bukur dhe ne jemi shumë të kënaqur që kemi vënë standarde të tilla, të cilat një farë kuptimi na bën edhe te diku krenar përpara specialistëve që kanë shumë herë më shumë eksperiencë. Se do të thotë një sukses pse? Po. Doktor, pak më parë ju përmend në disa raste duke analizuar një tremujor të parë të këtij viti, ndërkohë që po të referohemi të gjithë vitit kur ka nisur edhe aplikimi i këtij projekti. Ka patur raste kur qytetarë të ndryshëm kanë kryer kontrollin bazë shëndetësor në qendra shëndetësore ku ju punoni dhe ka rezultuar ndonjë anomali, le të themi, që lidhet me atë që mund të kërcënojë dhe jetën, ky rezultat që ka dalë nga check-up-i. Shumë drejt. E përmendë edhe pak më përpara zonja lidhi me këto raste. Dhe ne nga kompania jemi informuar brenda 48 orë, 24 dhe 48 orë dhe kena pas rastet e tila me nivellet të larta të kolesterolit në gjak që janë mjaft alarmante për këto të smur, që kanë dalë të smur dhe janë thirur, me që ne kemi në momente marim edhe numrat e kontaktit me këto qytetar dhe janë thirur direkt dhe janë futur në mjekim në terapi direkt. Ose janë referuar në specialistët dhe janë djegur. Ka pasur goxha raste. Rastet e anemive alarmante, që janë në nivele shumë të ultra të hemoglobinës, ose rastet tjera të një sheqeri të lartë, që del me diabet. Dhe janë referuar direkt specialistët. Jo më larkë se sa para dy ditëve, kam pas një rast që mund t'ja themi, fola dhe me kolegët shparë, që ishte me nivellet e hiper trigliceriteve, një trigliceritemi rrëth 1200, që po të referosht norma është 150. Ku do shkoj këj person është mjafti rizikuar, dhe kjo është një diçka që i përkiste një moshe 28 vjeç. Atëherë u thirë direkt, erdi në qender, u komuniku që gjithë pasqyrat e check-upit, dhe është referuar në specialistët dhe është futur në terapi, në mjekim direkt. Dhe temi që parandaluat... Parandaluat një diçka, një rizik, mjafti më atë që mund ndodhë të shdo gjë, qofte infarkt, qofte insulte cerebrale që ndodhën në këtë raste, që janë mjaft në rizik për jetën e qytetarve. Zoti Altin, çdo punë e mirë ka edhe sfidat e veta normalisht dhe a e përballeni ju me këto sfida në përditshmërinë tuaj të cilat janë ato? Po, në këtë drejtë, projekti ka ato vështirësitë e veta në ne që ne hasim çdo ditë. Pjesën më të madhe në të kohës e shpenzojmë duke i dhënë qendrës shëndetësore asistencë, janë 308 qendra shëndetësore të cilat punojnë në bazë ditore dhe ne jemi në kontakt të vazhdueshëm çdo ditë me këto qendra shëndetësore për probleme nga më të vogla deri te probleme masë të pak më të rëndësishme si funksionimi i pajisjeve, shërbimi i internetit, baza materiale, probleme të ndryshme që mund të ketë me sistemin, me softwarein dhe probleme të tjera. Një pjesë e cila po prapë na ka dalë diçka problematike është lëvizja që ndodhe e infermierëve në përqendra shëndetësore. Në momentin që ne trajnojmë një staf të caktuar me rastet e çanta ose për disa arsye që drejtorët e qendrave shëndetësore vendosin, bëhet rotacioni i këtyre infermierëve dhe kjo her pas her has një lloj vështirësie sepse një infermier, një staf që nuk ka proceduar më përpara me kontrollën shëndetësor bazë, hasë vështirësi në zbatimin e procedurave dhe të cilat në qo se nuk është momenti në qendrën shëndetësore, është momenti hyrës i të gjitha problemeve dhe ne mundohemi ti parandalojmë në qendrën shëndetësore në ko. Në drejtë. Ndërko, zonja Tristana, mjeku Serveti në informoj në lidhje me atë që përndonë në qëndrën e ti shëndetësore. Në fakt, kemi raste në qëndrën shëndetësore nëmër 2 në Durës, kur janë konstatuar raste alarmante në lidhje me rezikun që mund t'i kanë ose qëndetit njërzve?
Të themi që ka patur, por një rast që më ka referuar njëra nga mjeket, ishte për një pacient që gjithashtu brënda 24-28 orëve, u larmuam shumë shpejt, ishte një rast me trombocitoz, dhe rasti u referua shumë shpejt, më thënë, tek mjeku specialist hematolog, dhe aktualisht ndiqet nga shërbimi i hematologjisë në QSOT. Themi që është kapur dhe trajtimi, nga trajtimi që po i bëhet, rasti po shkon mirë. Themi. Por mund të them edhe këtë që në qendrën tonë shëndetësore brenda këtij 3 muajori janë kryer 527 kontrole mjekësor bazë dhe ndër këto 82 raste janë referuar tek mjeku specialist. Po. Dhe nga përvoja ime personale, sepse dhe unë punoj si mjek e familje, kam që të them shumë pak janë ato raste që nga fillimi në fund i gjithë kontrolli është legal, si them, pa asnjë problem. Çdo kontroll ka diçka për t'i thënë pacientit, qoftë kjo për stilin e jetesës që ai bën, për obezitetin sepse ka shumë raste mbipesh ose obez, ose për mënyrën e ushqyerjes, ose për sa i përket aktivitetit fizik që kryen, se jo të gjithë e kanë këtë stil jetese. Dhe pastaj kalojmë edhe në vlerësimin e analizave, ekzaminimeve laboratorike, të EKG-s. Dhe për çdo detaj ne japim këshillat dhe informojmë pacientin për problemet shëndetësore që ai ka. Dhe ndërhyjmë nëse është e nevojshme, ne ndërhyjmë aty ku ne e shohim se mjeku i familjes mund ta trajtojë, ne ndërhyjmë dhe fillojmë të trajtojmë. Ne nëse duhet të referuar ke mjeku specialist, e shikojmë të arsyeshme e referojmë tek mjeku specialist. Ndërkohë miku Hyra tha që një nga problemet që kanë hasur më shpesh në qendrën e tyre ka qenë diabeti. Po, edhe diabeti është një nga ato diagnoza që ne kemi evidentuar, janë dislipidemit, në fakt, tek ne, më të shpeshta, 158 raste, është hipertensioni, këto janë raste që nuk ishin të evidentuar më parë, 71 raste janë me diabet, 42 raste, me probleme të gjakut, 24 raste, infeksione urinare, probleme të aparatit urinar, dhe me problemet të depresionit. I bëj thirrje të gjithë qytetarëve që janë të kësaj grup moshe 46-5 vjeç të paraqiten pranë qendrave shëndetësore, pranë mjekut familjes, për të marrë ftesën për kontrollin mjekësor bazë. Kjo ftesë ka të detajuar të gjitha elementët e kontrollit mjekësor bazë dhe ajo që është më kryesore dhe duhet ta theksojmë që nga ky kontroll mjekësor bazë përfitojnë të gjithë qytetarët e kësaj grup moshe, të siguruar dhe të pasiguruar. Ato paraqiten ditën që do bëjnë kontrollin mjekësor bazë, vetëm me kartën e tyre të identitetit. Dhe ajo që doja të theksoja, që t'ua bëja të ditur qytetarëve, ishte që dhe ata pra duhet të zhvillojnë përgjegjësinë e tyre individuale gjatë për gjithë këtë program shëndetësor që ju afrohet atyre në ndihmë të shëndetit të tyre. Pra e rëndësishme është që të kuptojmë që nëse ne nuk e ndryshojmë dot genotipin ton, ne mund të përmirësojmë fenotipin. Që do të thotë se nëse nuk e ndryshojmë dot racën, moshën apo seksin, ne mund të jetojmë në mënyrë të shëndetshme, ne mund të ushqehemi në mënyrë të ekuilibruar, ne mund të bëjmë të paktën 30 minuta ecje të shpejtë në ditë, ne mund të mos pim duhan, ne mund të mos abuzojmë alkoolin dhe të mjekojmë me shumë kujdes dislipidemin, hipertensionin dhe diabetin mellitus. Kjo është ajo që doja të thoja. Po, faleminderit. Ndërkohë, si koordinatore e laboratorit, si ruhen të dhënat e pacientëve, një informacion për gjithë ata që po na ndjekin? Informacioni është garantuar në sensin që sistemi është një qark i mbyllur, duke thënë këtë dua të siguroj që duhet një rrjet i veçantë për të futur në sistemin e SIES. Të dhënat ruhen vit pas viti për çdo pacient dhe në këtë mënyrë ne hapim rrugën studimeve. Dua të theksoj një herë që akses të plotë në këto të dhëna ka vetëm Ministria e Shëndetësisë dhe Fondi i Sigurimeve Detyrueshme. Dhe duke ruajtur të dhënat vit pas viti për çdo pacient, i hapim rrugën studimeve gjithëpërfshirëse për këtë grup mosh, për trendet, sëmundjet që hasen më shpesh, por njëkohësisht edhe për monitorimin vit pas viti të shëndetit të çdo pacienti. Nisi, në muajin prill që kapi është 1 vjeç, çfarë kanë përfituar qendrat shëndetësore në këtë drejtim? Nuk më takon mua ta them shumë, megjithatë nga ajo që unë kam parë duke qenë në kontakt të her pas hershëm me qendrat shëndetësore dhe me stafin e tyre, mendoj që kemi prezantuar disa risi, siç do të ishte EKG-ja me 12 kanale dhe instruktimi për mënyrën e duhur të kryerjes së EKG-s.
Gjithashtu si kundër tha dhe Altini ishte sistemi i marrjes së gjakut me vakum, Vakutainer, që është gjithashtu një rrisi për qendra shëndetësore por edhe për spitalet shtetërore shqiptare. Njëkohësisht ne kemi instruktuar edhe në lidhje me përdorimin e setit të laptopit, shkuese të barkodeve, printerit e të tjerë. Mendoj që i kemi dhënë lehtësira në përdorimin e teknologjisë nëse në të ardhmen do t'i duhet të implementoj një projekt tjetër të ngjashëm. Shumë bukur. Laura, ju si shefi i departamentit të cilësisë dhe sigurisë në laborator, ç'më na thoni në lidhje me stafin, ai është ai kualifikuar dhe specialist për ta kryer këtë punë? Patjetër, gjithë stafi mjekësor, përfshirë mjekët e laboratorit dhe teknikët e laboratorit, kanë të gjithë dokumentacionin dhe kualifikimin e nevojshëm konform legjislacionit të Republikës së Shqipërisë për të punuar në një laborator mjekësor. Gjithashtu, të gjithë stafi mjekësor i laboratorit është përfshirë në një trajnim të posaçëm të kryer nga kompania e cila ofron pajisje dhe reagentët, pra i gjithë stafi është i trajnuar në përdorimin e të gjithë pajisjeve dhe i pajisur me një certifikat të posaçme. Gjithashtu është politike kompanisë që për çdo procedurë të re dhe të miratuar, stafi i cili, të cilin e prek kjo procedurë, i cili të ndjek këtë procedurë, kalon një periudhë trajnimi dhe për procedura që le të themi janë pak më specifike dhe më teknike dhe kanë lidhje të drejtë për drejtë me analizimin e mostrave mjekësore, stafi kalon edhe një procedurë kualifikimi. Gjithashtu në bazë të rregullave në fuqi, mjekët e laboratorit e kanë të detyrueshme që të mbledhin një numër të caktuar kreditesh të fushës së tyre. Kështu kompania inkurajon dhe ofron dhe lehtësira që mjekët të marrin pjesë në aktivitetet ndryshme të edukimit në vazhdim, të akredituara qoftë nga qendra kombëtare e edukimit në vazhdim, që është pjesë e Ministrisë së Shëndetësisë në këtu në Shqipëri, qoftë edhe në vende të ndryshme që mund të ofrojnë aktivitete të akredituara. Desha të shtoj edhe faktin që së shpejti laboratori në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë do të ofrojë një paketë trajnimi që është specifike për le të themi kontrollin bazë shëndetësor dhe analizat që përfshihen në ta. Pa. Dhe target kryesor i këtij procesit të trajnimit do jenë mjekët e familjeve të gjithë parsorit, programit parsor të shëndetësisë në Shqipëri. E, ndërkohë, zoti Artin, që mund të themi në lidhje me përzgjedhjen që bëhet për stafin që punon në kompaninë tuaj? Do doja të theksoja që sinqerisht mendoj që pika më e forte e kompanisë tonë është stafi. Personalisht i kam dhënë një rëndësi të veçantë të rive të drejave që jo se nuk i vlerësoj shkollat ose diplomat shqiptare, por në projektin tonë unë i kam dhënë prioritet shumë të rive shqiptare që kam baru shkollat studimet jashtë. Kemi një numër shumë të madhë, dy për të cilave janë dhe këtu prezent. Ne, Laura dhe Nisi, kanë baru studimet në Amerikë për teknologji mjekësore dhe janë, kanë gjetë shumë mirë veten, jemi shumë të kënaqur me performancën e tyre. Të tillë kemi shumë në kompani, kemi të rinj që kanë mbaruar shkollën në Itali, në Angli dhe në vende të tjera. Gjithashtu jam shumë i përshëndes, gjej rastin të përshëndes dhe stafin mjekësor të mjekëve që janë pjesë e projektit ton, të cilët janë shumë të dedikuar me një përgjithshmëri maksimale, me një integritet shumë të madh profesional. Kemi mësuar shumë nga ata, gjithashtu unë jam gjithmonë i hapur për t'i krijuar mundësinë për trajnime të reja për të marrë pjesë në konferenca të ndryshme që zhvillohen jashtë vendit. Siç ju thash, kriteret për të punësuar në kompaninë tonë janë shumë të larta. Janë shumë të larta dhe të forta, pa dyshim. Ndërkohë që ndodhin në Durrës prej disa ditësh, edhe sa do të vijoni që ndroni për të kryer këtë? Po, me rastin e, siç e thatë dhe ju, projekti sa po bëri një vit, me rastin e një vjetorit, ne menduam të bëjmë një fushat sensibilizimi, të mbështetur edhe nga Ministria e Shëndetësisë, dhe menduam që ta fillojmë në qytetin e Durrësit. Kemi QTH-n që jemi prezent këtu. Qëllimi i aktivitetit është thjesht sensibilizimi i qytetarëve rreth këtij projekti, inkurajimin që ata duhet të marrin pjesë, informimi i tyre për probleme të ndryshme që ato hasin vështirësi ose nuk kanë ku ta marrin informacionin, orientimi i tyre që duhet të shkojnë pranë qendrave shëndetësore.
Gjithashtu kemi ofruar dhe një numër të lartë testesh, të cilat ishin falas, siç ishte matja e glicemis, matja e tensionit arterial, matja e peshës, gjatësisë. Mendoj që ishte një eksperiencë shumë e mirë dhe njerëzit kanë treguar një interes shumë të madh. Dhe besoj do ta vazhdoni edhe në të ardhmen. Po deri të premten jemi në Durrës dhe mendojmë që kjo gjë do vazhdojë në qarqet të tjera në qytete të tjera të mëdha të vendit si Fierë, Vlorë, Shkodër. Po thuajse në të gjithë Shqipërinë që ta mbuloni të gjithë vendin. Mirë, faleminderit për gjithçka tham në studion tonë, ishte kënaqësi që ofruam këtë informacion për gjithë qytetarët, por edhe ne që shumë gjëra nuk i dim në fakt. Ishte kënaqësi të kishim. Do përfitoja nga rasti që ti bëja ftesë të gjithë qytetarëve që po na ndjekin, që të marrin pjesë, dhe pastaj ta gjykojnë projektin, të gjykojnë mbi eksperiencën personale. Do t'i inkurajoja që të shkojnë. Kanë një staf mjekësor shumë të dedikuar, kanë disa infermierë shumë të dedikuar që e bëjnë me përkushtim dhe kompania, si që dhe ne folëm këtu, çdo gjë bëhet brenda gjitha standardeve dhe jam shumë i bindur që çdo njeri të ngeli shumë i faqëm. Të nderuar rishikues, ishim në minutat e emisionit Shëndeti Juaj, sigurisht me një panel prej 5 të ftuarish, kisha kënaqësinë gjithashtu të bashkëbisedoja dhe të merrja informacionin prej tyre për t'ua përcjellë pse jo nëpërmjet valëve tona. Kishim të ftuar në studio zotin Altin Fani, drejtori i përgjithshëm i kompanisë Trader Life Logistic, gjithashtu kryesuese e këtij projekti. Kënaqësi të kishim në studio. Ishte me ne zonja Tristana Dhulli, drejtoreshe Qendrës Shëndetësore numër 2 në Durrës. Kënaqësi të kishim në studio dhe faleminderit për gjithçka that. Kishim në studio gjithashtu Nesi Leshin, e cila është koordinatore e laboratorit. Faleminderit Nesi. Ishte me ne gjithashtu edhe Laura Kolaneci, e cila është edhe supervizore e departamentit të cilësisë dhe sigurisë në laborator, si dhe zotin Servet Hyra, drejtori i qendrës shëndetësore numër 7 në Shkozet, më falni. Po. Mirë, pra, të nderuar rishikues, shpresoj që kemi qenë të vlefshëm në gjithçka tham në minutat e emisionit Shëndeti Juaj. Faleminderit për vëmendjen e kushtuar, bashkë grupafshim.